Mira student sot janë në sulmin e qeverisë për të zhvatur dhe lekun e tyre. Sot studentët janë të vendosur dhe me shumë të drejtë, ndërsa qeveria është vendosur egërsisht kundra tyre. Çdo familje shqiptare, qeveria e detyron të bëjë dy pagesa. Pagesën vjetore, si dhe pagesën për çdo lëndë në bazë të krediteve. Pra, nëse një lëndë për sërice ka 12 kredite, her 700 lek krediti, 8400 lek do duhet të paguhet për një provim, të cilin, e merë apo jo, çdo familje shqiptare do detyrohet të paguaj. Kjo VKM detyron studentët të braktisin shkollën dhe masivisht të kërkojnë largimin nga Shqipëria. Sot, sistemi arsimor është i dështuar. Buxheti që kaloi për vitin 2019 është buxheti i mjerimit.